Por, në këtë dokument thuet që janë gjetur në 15 kuti që agentët e FBI-së kanë marrë nga shpia në rezidenca në Maralago, janë gjetur 184 dokumentat të klasifikuar, në të cilat 67 dokumentat të shenjuara konfidenciale, 92 dokumentat të shenjuara sekret, dhe 25 dokumentat të tjera të shenjuara top sekret. Në bibaz në këtyre dokumentave dhe të dhënave se si janë marrë ato, krimet e mundshme që më pasë rjedhin nga veprimet të presidenti Trump të thiri ka marrë dokumentat janë nëse ato janë marrë në mënyrë të autorizuar nga shpia, nga shpia bardhë, në që se janë rruetur në jam bjend të autorizuar nga nga institucionet e sigurisë mm -hmm. në shtetet bashkuar dhe uh, si pasajendet e FBI-së, aty mund të ketë të dhëna, nga kontrolë dhe që është bon, mund të ketë të dhena për të vërtetuar pengimin e drejtsisë që uh, pritet akuzohet ishtë presidenti Trump. Më tej nga të dhenët... Për 6 Tjanarin, për surmin e Capitol Hill, apo... Po, për, për surmin e, e... Nga të dhënat që janë zbuluar, më, pa, më pas mendojnë dhe, mendojnë dhe akuzet e tjera që janë për spionaj, ose e, marja, marja në mënyrë të paregull të dokumentave shtetërore.